Mësim dhënja nuk është ajo që bëj, është ajo që jam. E personifikon vetën kështu, Jill Biden, gruaja e cila nga 20 janari do tjetë zonja e parë e shteteve të bashkuarat Amerikës, po që gjatë gjithë jetës i është përkushtuar të rinjve dhe mësim dhënjes. Ajo lindin në vitin 1951, dhe u rrit në një periferi të Filadelfias, është me e madhja e pes motrave. Babaj ishte një nën banke, dërsa e jëma një shtëpjake. Zonja Biden, gjardjet e nëndë për dekadat të tëra ka punuar si mësuese. Ka një diplom bachelor, dy diploma master dhe një doktoratur arsimi nga Universiteti Delaware. Pas e të zhvendosej në Washington, ajo dhamësim në një kolegj, në një shkoll të mesme publike dhe në një spital psikiatrik për adoleshent. Gjil, u takua me presidentin e zjedhur Joe Biden, në kohën kur po shkurërzoj nga burë i sa i parë. Ajo takoj senatorin e rinë në një kohë të jetë vështirë, pasja i kishte humbur bashkëshorten dhe të bjen në një aksident automobilistik. Qifti u martua në vitin 1977 dhe Gjill u bënë në agjemve të ti, Hunter dhe Bo, nga martesa e të dyve, erdi në jetë Vajza Ashley, e cila lindi në vitin 1981. -19. Në vitin 2007 në Libër në Kujtimeve, Gjo ka shkruar, ajo më kthe u jetën, ajo më bëri të filloj të mendoj se familja ime mund të jetë sërrishe plot. Gjil ka qenë shtysa kryesore për Gjo për të te i kaluar tragedit të cilat e goditën her pas here presidentin. E fundit, vdekja e të bjoj të bo nga të mori në vitin 2015. Gjil Biden rikthet në shtëpin e bardë si zonjë parë, pasi i qëndroj aty për 8 vite si zonje dytë. Me gjitha të, ajo deklaron njëtë si që veprojnë në 8 vite gjatë presidencës a Obamës se nuk do të heqdojnë nga mesim dhanja. Gjatë fushatës, ajo deklaroj se do të vazhdojnë të tjep të mësim si profesoreshe gjuhës angleze në një kolegj komunitetin në Virginia Veriore. Êshtë rëndësishme dhe dua që njerëzit të vlerësojnë mësuesit, dua që të vlerësojnë kontributet e tyre, dhe të ngritin lartë profesionin. Ajo është shuar edhe për përpjekjet e saj, për ngritin e vedies, për qeshtjet e grave, për parandalimin e kancerit të gjirit, duke theksuar rëndësin e arsimit dhe kolegjeve komunitare, si edhe ndimen për familje të ushtarake.